Klubi i karates dhe kickboxit Preshova Lions është kthyer ballhapën nga turneu ndërkombëtar i karates Austria Champions Cup 2014. Karateistët e Preshova Lions në mesin e 18 shteteve të botës e 600 karateistëve arritën të tregojnë forcën e tyre dhe shpirtin luftarak, duke u radhitur në vendet e 4-ta, 6-ta dhe të 7-ta. Sipas trajnerit Riad Ajeti në këtë turne, ka qenë një garë fort, duke marrë parasysh edhe kushtet që kanë klubet tjera evropiane për stërvitje. Ne morëm pjesë me 4 garus në kategorinë lufta. Ne ishim klasifikuar vend 5 dhe vend 4, ku një konkurencë ishte shumë e fort ndërmjet luftarëve tanë dhe evropian. Mendojmë se ne ishte një eksperiencë e madhe gjatë një turneut evropian, me qenë se është hera parë që morëm pjesë atje. Trajneri Ajeti thotë se ky sukses do të jetë motiv shtesë për karateistët. Duke falendruar të gjithë ata që ndihmuan shkurin e tyre në Austri, trajneri Ajeti apelon që ndihma të vazhdoj edhe më tej në mënyrë institucionale, pasi ka djel mosha janë ambasadorët e Luginës. Po, besoj që kjo është një motiv shumë një hap më i madh përpara. Mendojnë se tash kemi bashkëpunim edhe me klubet tjera të evropiane, me Gjermaninë, Kroacinë, me Zvicrën edhe me Austrinë. Shpresoj që tash e tutje na veç në kanë konfirmuar dhe ftesën nga atje. Mendoj se në tarma do të morën pjesë edhe aqe, mendoj se ka dhe garus tjertë të cilët ende nuk kanë morë pjesë në turnerët e Europian të cilët do të përfasojnë Preshevën. Në turnerën e karates Austria Champions Cup 2014, Preshova Lions ka shënuar këto rezultate. Egzona Jeti 57 kg, vendi 4 në lufta. Argjen Desati 52 kg, vendi 4 në lufta. Arjanit Keka 52 kg, vendi i 7. Dhe Hamdi Alimi u 21, 68 kg, vendi i 6 në lufta. Kjo është era parë që një klubi karates merë pjesë një turnen ndërkomtar, ku nga kjo garë për të klub tashmë janë hapur dyert, dhe ata shumë shpejt do të qenë pjesë edhe të turneve tjera evropiane.